në diskotek tash, o burri plak i keq, o idiot, idiot je ti, ti je idiot. I ta do Idiot, nale goje. ky është idiot, Ej, burr, si s'kupton. idiot. Ky është idiot. Pa e kupton që ja ta do. Ky është idiot. Benita. Se më ka pa një herë, nështë ata Oh. që keq përdorë. A po më këshyrë mu? Guard, këshyrë këto jerë. Ja ta don që ti dash prej vetës, pse nuk nalesh? Qa ke? A je trezi? Ka... Ej, a i mirë mëre? Qa ki, Klodi? Pse del prej vetës, kjo ja ta don? A nuk e kupton? Zot, Po qes ata ta të egërsim se Më beson. më të se ku më zjerë o ti egërsim. nëse vazhdon këta e këtë qitë prej vetës ti. Ha? Labinot, Benita. qa po përmend diskoteka? E zot. Çka? Çka po përmend Diskotek diskotek? shkon edhe motra A më jeme. ki pa në shta një herë tash do me përmend? lun, edhe Krejt lun, s'ko jetën do me përlidhesh, po përmend që nëse më ki pa një herë? a? Jo, s'm Nëse vetë se unë për herë të parë jam dalë para 3 Nuk, muje, nuk 4. kam pa kur jetën time, nuk bëj A? mend, Po nuk ti bëj pi, mend. ti pi ham fjalët e tua, se ti para 2 ditë e thet ku më pa aty. Ajo është nëse bjen grupën time. Qa me bë që po bjen grup? O, shpirti jame. Ti je vetëm një burr i ulët që ju Faleminderit dërgon shumë. zemra femrave, nuk guxon me Unë mua e afru dërgova. afër, veç Unë e dërgova. shkurtës. Kujt? Shkurtës. Edhe shoqit. Njëjt mu më ke dërgu. Edhe shoqit dërgoj. Njëjt mu follow. Kejt Super në ditën. rregull. Ju kum dërguar çfarë po Kejt ata e fotot nomi? like. Nuk është nuk është turp me Burri dërgu. martuar je, ke fëmijë. Jem martuar dhe jam shumë i lumtur që jam i Dhe je një martuar. baba. Nuk kam marrë Nuk këtu e të di. gjej fatin. As unë nuk kam marrë të gjej fatin. Nuk jam unë Nuk të jam gushtoj. marrë të gjej fatin. Ndoshta edhe as kjarë. unë. Jo, është Ndoshta edhe problem. kjarë. Problem e kiti me kuptu Qa këshyrë mu. buz? Lojën Qa këshyrë tam, buz? problem. Pa bus një këqyre, kisha pas dëshirë të ketë edhe bashortja ime, si bus, po si ka. Ka Problem. duka shumë. Problem. Po të bjen sytë vesh të buz. Ha? Po të bjen sytë Ja, vesh më të qyre buz. sytë, se i ka duka shumë. Po nuk i ka të kaltër ta, qa me po tash? Mush me qitë Qështë që mi ka falë Zoti. Amin, falenderoj Kaltë Zotin. të aziza, çfarë Falenderoj do, Zotin, falenderoj Zotit janë. Zotin Kështu që... falenderoj, Zotin falenderoj. E, okej. A që ka shumë po ki qef me nejtë afëre? Po, Ha? patjetër. Ha, po s'ta jap atë Klodin. knaqësi. Qysh je? Atë knaqësi s'ta jap. Hello. Qysh S'ta jap atë knaqësi me Shkon nejtë. bravo, shkon bravo. Hajde. S'ta jap atë knaqësi me nejtë jo Si jemi? afër. Pse po Hajde, afrohesh? Për çka po Po afrohesh? afrohna, qa? Ha? Qa s'më shumë po? Për çka? Çka po afrohesh? Po afrohna. Me ti, me ti më plas nerva. Mu po mi plas Je sais, nervat. tu vas jouer avec ça. Ha? Largoje, e ki ma mirë. Pse më largu? Largoje. Nuk largona. Ma Që mirë- bëjna që tash nuk largona? Ma mirë- It pushka top, ma mirë- bote une, nuk largona. Që? Hajde që nuk largona. E tash ki me pa kush labinot, nuk largona. Hajde. Hajde. Ja, po më prekish. Çka? Benita po jetu më prek. Benita jetu më prek. Benita jetu më prek. Jetu më prek, pasha zotin. Ti mu Preke. ke afru Që mu. kamera. Ti mu ke Preke. afru. Zafru Edhe preke edhe me zu tojt. kamera. Edhe me tojt preke. Hajde se ti në Instagram i bën Laj, të na sepse- zezat laj, e se këtu kishe nuk është para pastërti. grus, para kamerave kishe. Pastërti. Nuk është pastërti. Në Instagram të na zezat. E ka Instagramin tim në ta shikon. Ajo di çfarë punën e ka. Apo, a, baj. Unë e di që të bëj zona, jo, ajo protestë, pre... ka medalë edhe ajo çka u kon. Te këtë ka medalë, ke medalë për tokën, Instagram, për medalë këtë. Edhe publiku disa që na ka Instagram shajt. burr, burri Shaj, mirë. keq, burri keq. Haj mirë. Në Instagram vitamina, Flok shumë edhe ai çpa, kështu që i ki laj. shumë bukura i ka floka, Ajo çka pa, ke? pa unë e di Di që që ki pëlqejnë simpati Benit. për këto, po nuk e Çka ki ke? shpreh, din. Na? Po çka edhe nëse e shpreh, atë pengon ty, a? Jo. Atë pengon Pa ty, a? dyshim që nuk, po mos. E, po çka? nuk, po, Unë e di Çka? që ke simpati për këto. Çka? E po çka nëse kam? Ke. A të pengon ty Çdo najsan? kush unë jam i lumtur A që të pengon ty najsan? është një djalë bukurosh, A mos kështu po që- xhelozon Jo, pa jere? Jo, Ndaj, ndoshta xhelozoj. a? Ai bukur. Ka mundësi. Ma herët e shë se mi këshyrë buz Ka të mu. mundësi. Kam, ha? Mi këshyrë buz të mu ma herët. Po, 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 ndoshta. Po. Ndoshta xhelozoj. Ç'a të bëj? Qysh e ai mirë? Largohesh. Jo, kur i që? Pasha abën teme që e kam pikën më të dobët nuk largona. Që edhe ku ki abën bona, pasha babën që më ka vdek nuk largona. E pse po afrohesh? Kush kështë edhe unë? Pse? Pasha babën që se kum voros, nuk A nështë ta përmes Instagramit, s'ta kum ja bat mundësis. O, E këtu e, nuk, këtu nuk je, e- je krenar. Une, Ha? une i Çka du njerëzit që, une, une? dëgjoj, une nuk e du Çka njerëzit që janë une, falsë une? që që lyen ka Super 5 orë, original malter jam, 3 4 super malter 3. original jam, super 3 4 original malter, jam, 3 4 super maltera. original Unë jam, nuk super bona, original unë jam, nuk shkoj që super dikush rrin 3 original jam. orë në pasqyrë, Normal, edhe bën me mirëmbajtje e me vetës, fasad. mirëmbajtje Jo, e çfarë fasad? vetës. Di di kështu Jo, me pas. shpirti Në jam. mëngjes kur të kum pa, as t'kum Mirëmbajtje njoh, e vetës, as t'kum njoh kush je. mirëmbajtje e Çaq ki vetës, qit fasad. mirëmbajtje Ka ti e parë, vetës. ka ti Ka dytë, ka ti dalë se tretë. je të Qa mi bo pështy, tash je të unë? pështy, Nuk je të jam çaq- pështy. çaq mos i Veç kam. një sekond, mos më fliq. Po. Mos më fliq. Se unë jam i Kur fliq, të ta? Kur të fol, Qa me bo mos edhe- pështy, ma, ma, Qështu i ma, ka dhënë ma, Zoti. ma, ma se një me pasët. Po, Po më une- dhimet edhe që ke po. buzëqeshi me diamanta me ta, Ma, pse e di ato që diamanta- qet për tokë. Ato diamanta, Mërë shi shpirti që ke, jame, që ti shi- je jo, shumë shpirti i jot nuk jam. ulët. Je, që shtu të Shpirti jot shkelje? nuk jam. Qëre që shtë shkelje? Shpirti jot nuk Qëre jam. që që shtë shkelje? Shpirti jot nuk Që jam. shtu të shkelje? Shpirti jot Se nuk ti- jam. Ti s'ki sa, ti s'ke Shpirti me jot nuk jam. strategji. Pa tjetër Ti që kam s'ke strategji dhe mbrenda kam formu strategji Ti- faleminderit që më ke dhënë mundësi. Ah, shpirti, Tre me ditë i kum thënë. dokumenta prej jashtit, apo kupton? I ke marrë një herë për krejt, për krejt i ke marrë me cilin ad. Po ku pedin ti qa kom me idin? Ku pedin? Ha? Ku pedin qa kom me idin? Mua se s'ta qatë mirë. Pse? Ai të më kërcënu për jashtë. Jo, nuk të kërcënoj. Lelli 700 veta ti No, që si no, ke. no, nuk Se të kërcënoj 400 për fort jam jashtë jashtit. që s'ta merr mendja. Qa je be ti jashtë? Vallaj 400 Nuk fort. kërcënoj O për dajko. jashtit. Çaq. Çka dajko? Çaq. Çka dajko? Çaq fort jam jashtë Çka s'ta merr. dajko? Çaq, a O, kupton? ti me fëmijë Çaq. 10 vjet, me meni 10 vjet. Ajde në këtë sanë. Ajde në këtë sanë. Mjekrën që e kje veç për srani e bon. Ma Jo, burë se mjekër ti e kam. jam. Ma Mjekër burë e se kam ti para jam. Zotit, se Zoti Ma ma ka burë lënë- se ti ma ka jam. bo- mu- do Ma të thënë, ma burë ka se lënë- ti kam jam. obligim. Femën jam, po ma burë se ti. O, se më ke kqyr mua jam burr ajo. Aj, Po, Ajde. çfarë do të thonë? A ti do të thonë ti koke, ti koke. Ma, Qysh? ma, ma, Ha, ma, çka? ma. Qysh Jo, tek? ti je. Lamp. Çka? Ti je njeri Mos u ulët. bërzit ashtu. Mos i Mos u thuaj. Ti, bërzit. pse çka tha se s- ë, Am ke kqyra jam burr. S'këqyr, Jeze? ti je mashkulli i fundit nëse kisha këqyr të te. Ah, ndoshta Je ti mendon. mashkulli i fundit. Po ta këqyrim fundi, ki me qenë Je fanca ime. mashkulli i fundit. Fund, ki me qenë fanca I ime. fundit, kisha pështim ftyrë njerë. Je, Shtim, hajde. je, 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 Shtim, je, je, ah, Shtim, a ke? ah. Shtim, hajde, hajde. Je, je, Hajde je, je, vepro, ol, po je, s'ke. je, ol, S'ke je, mundësi, je, vepro. Unë jam femën, vepro. unë e maj vetën, Po kam vepro, karakter. vepro, hajde. Unë nuk e, Vepro. nuk e uli imazhin Vepro, kam hajde. ty, se ma Hajde, shumë- vepro. Ma shumë njohin mu Vepro. se sa ty, kush një ty? Unë ty as s'kom Mu mje, njoft, kërkush as nuk nëna të ime. njoh. Ti, ti je Ah, Para ardhur dy këtu për ditë sen. ta kom njoft, e ditë shoqët e mia të njohin këtë. More, Para 2-3 orë zemra te. me, ti. Që kontravest me vetëm, Ti. par gropa e ishta, a Petrana Shoqët e katën e mia, 7. normal. Po shko katën e Ma, 7, ma, shko ma shpirt, poshtë. ma, ma. Pak për, për, ma përpara tha, shoqët e mia të njohin krejt, unë të njohi krejt. Si artist Oh, as my nuk Zot. njo, as Oh, një my- këngë oh my sa God. njo, as një Hajde këngë. kënome nëse din, hajde me As këngë. një Hajde këngë nuk kënome, e hajde di. një Hajde këngë, ti hajde. më që as një Hajde këngë sa kënome, hajde di, kënome një këngë, sa. hajde një këngë. Hajde. Mi den ti, si ke Kemi hi, venat si, me kino. si ke hi ma ke nuk hangën, qa jo që jam, qa me bo, para gjiko s'ka, sa dëm para gjiko. Aty në kompjuter, Unë e aty bëj për drejqen hobi tam, autotune. për qefi tam. Autotune, ti se di drejqen shumë. audition tem, Po di sa ti mirë. apishe ti ki talentet e zdhez, ba djava, ti Unë e as kam les, dars ku ma kam les, asan unë, s'ki. Kejt, As dars më s'kam? Kejt me zor i shtu. As dars më s'kam? Kejt me zor i bën, edhe që ato do ata që i ki kejt i bën me zor. Po bre, Kejt i po ki, bre, krejt i po ki, qa me bre, bo? qa me bëj Qa? shkreti unë. Me zor, dhe më thënë, Shkreti. ata që po martuan me zor, po marrin mu. Ua. O, ti s'ki as data, Atë o pak, djalë, kolonën, vesh me ty lagu. s'marrin, Atë vesh ty lajtu. s'marrin, se si je ti Atë artist lajtë, për atë darsma. Ti je i Atë ulë, lajtë. ti kuptoje që i njeri i lig, je Laj se njeri i diamanta, lig. diamanta që. Shpirt jam, Po diamanta që. laj. ti je shumë i ulët me Ato merë me Suza. mu, kështu që mos u merr me mu, okej? Unë do mirë Ta na kisha derisa sugjeru ti je se derisa mos ti je të prishi këtu. punë me familje. Une, derisa ti je Mos më shti këtu. me hi fillit, Kush, mos më shti më me hi kërcënona? fillit, po. Më kërcënona. Je të më kërcënua. Me mgu mu mos i hi fillit me mu. Je të më kërcënua. Mos i hi fillit Pa me je të mu. më kërcënua. Mos i merr shoqet e mia mu. Mo, e, je të më kërcënua. Ma, shoqet vallai, nëse vinë vetë qa me bota Ma shumë. shpirt jam, se ki gru, ki fëmijë. Jo, unë jam shumë A, a mos- paq, a mos bre, më ke jam e propozu edhe din. mu? Me, Jo, vallai, se A? s'pëlqen, jo, nuk e Ti fare. të pëlqej e kitë fotot like e 2-3 herë në ditë e followa. Ah, jo, të kom. Orno, çfarë bën? Si, a je Ua, mirë? çfarë A i lodh. Ik. Çe, a i shefni? Ik. Çe, Hup, femra, pështyn. Shpartallo mo. Hajde Ik. këtu, hajde këtu. Jo, hajde, po hajde. ti edhe unë. Hej, Çe? a mbarove tash? A mbarove? Ik, njeri i Hajde. lig. Njeri i lig. A Njeri i mbarove, lig. a Njeri i keq. mbarove. Hajde, hajde në ta majt. Tash vi, tash vetëm Hajde në pak, ta kush ta majt. majt? Hajde njeri i lig. O e kam une, An, do hajde. anda italiano që s'tut në kërkujna iq, mos tanin. Hajde, hajde me marrë me kërë. Fali. Kështu po, e pse dole me i vetes ma herët? Kështu po, po pse del prej vetes? Pse qa dula prej vetës? Ma herët, idiot, janë i Qartë se me Okej, përmenin po një s'po- sam pa lidhje. Po s'po ke nevojë. Po me dal prej s'gabova në një sam. vetes. Nuk gabove, ama ti din që ajo qëllim ka me ti me dal prej vetes. Po s'dula prej vetës. Ishe gati ti dal. Hajde mos të prish. E, puna e Edit, që të ishte me thënë është, ti do të me dhonë shpjegim të vërtet, ose O, i vërtet. nuk gom një sekond, ose mos e po ma pjesë, mos harro, që jashtë, keq interpretohet çdo gjë. E di, Ti e di. e di, e di. Ndërsa Çka? nuk më kërkon ky, edhe ti më largu, s'shkoj. Çka, largojo, shpartallojo. Tash, jo, mos të shpartallo. Shpartallo mo. Tu çdo ku je ti, Shpartallo mo. jam edhe unë. Hajde. Ku je ti? Po më lën dy unë minuta kam la drejt. pse s'më la deri tash, lutem. Mos të shpartalloj, edhe pështyva. Jo, Nuk është e- pështyva. nuk A e është edukata pështyva? jote, po po. Jo. A vesh ja bona p... Ka ba gjestin, s'ka Nuk është gjesti kje, nuk është gjesti Është kamera, kështu që mos më manin ti sa dush Nuk është gjesti kje. E pse bone? Të bana se qa që e bane reagimin, ti mu me mua afru te ftyra jama, ti mu me mua afru me m'putha. Po tash ti, unë vetë po ty. Tea, tea, tea. Ti kërcënove me jashtë. Ti, jo nuk kërcënova. Ti kërcënove me jashtë. Eret, kabinën bjere s'ka problem. A gjini? Veç cek një fjalë që i thash unë. O vlla, nuk ka linda Serbia me më kërtë me mujtë mu, lere ti mo, o ti qiko. Unë e para O qiko. Ajde, ik, ik, bravo, ik, ik, bravo. Mo. Unë as kom nevoj me kërcnu, asan, se se jam thamën, qa që O Ardi, Andi, ku jeni? Nuk më kërcën me mu, kërkush hiç, nuk ka lind. Nuk ka lind kërkush hiç, hiç fare. Harroj to, mos kërcëno mu. Mos kërcëno. Unë nuk e mbyllë kurrë hiç. Unë nuk e mbyllë. Mbyllë. Nuk e mbyllë. Kisha preferu me mbyllë. Nuk e mbyllë kurrë hiç. Kisha preferu me mbyllë. Jo, se më të kërcënu, thjesht më rana jo, Ti the parzit, ti the parzit, ki me pa jashtë. Ai thash ki me pa jashtë? Një bjerë, se këta e Shqipërisë nuk kupton. I bjerë Ki me pa jashtë, jo s'të më po, me familje del problem, a the? A di që pa lidhje me nga pa familje del problem. Ke kujdes se... No, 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 nuk jam unë. Unë jashtë. Jo, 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 mos i transfero fjalë. Kështë, nashta mundesh me manipulu me nxanë vetën, po... Po, plus kesh me Klodin. Mos hara, sa ti mund e s'manipulon. Këtë kamerat janë. Unë me kërcënu nuk kërcënoj, po mrena lojës, mrena lojës shkatroj. Se s'po shkatron? Benita, boll, boll. Se s'po shkatroj. Pse? Shkatroj. Pse? Vazhdo, vazhdo. A po thu që je këtu deri në fund? Kena ku. A po thu jena fund? Kena ku. Loja është i ferrë. A ta për kërcënime, qëto po thom, s'ke kërcënim. Qysh? Mos e kena shoqëri përbashkët. Mos po, o, mos e le me të marrë me të mira jo, jo. mos e zgat, po hiç ti. Jo, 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 se s'dorën një zgata për tjetër san, që loja vazhdon. Po. Po sa për familje, sa për kërcënime, e ke keq kuptu se nuk jam femër që kërcënoj. Shoqëri, ti një unë një të lutem mos. E di, e sidomos me Rokin, po për Rokin. Ajo është tjetër çka, Roki është tjetër ku. Prishtinë kemi do njerëz që kemi përbashkët. Të lutem mos na shti që për larë mos veti. Çaq. Vetëm kallzova që nuk e kërcënim edhe nëse e kupton mirë, që se kupton është puna jote. A mrena lojës, çka të raje? Vazhdo ti, tu jam unë. Po, këtu jena. Tjetër punë nuk kam. Mos e ki dert.